Radhë të gjata qytetarësh pranë çdo institucioni, qoftë publik apo jo publik. Kjo është pamja që të ofron Durrësi këtë fillim jave. Mjafton një vëzhgim për të kuptuar se çfarë ndodh në qytet gjatë një dite. Rrugë në të cilat punohet, megjithëse jemi në sezonin turistik, duke krijuar trafik automjetesh, jo vetëm në ato kryesore, por edhe dytësore. Durrësi i ngjan një kantieri ndërtimi, pasi disa nga segmentet kryesore rrugore po i nënshtrohen rikualifikimit. Temperaturat e larta të stinës e thellojnë më tej problematikën. Qytetarët të mërzitur dhe të shqetësuar tregojnë se nuk kanë zgjidhje tjetër, ndërsa arsyet e kësaj gjendje lidhen në mënyrë të drejtpërdrejtë me situatën e krijuar. Ndërprerja ose reduktimi i orarit zyrtar gjatë periudhës së izolimit ka bërë që të akumulohen problemet, duke i detyruar qytetarët të qëndrojnë në rradh për orë të tej zgjatura në diellin përvolues të korrikut. Durrësi është përballur në harkun kohor të 6 muajve me dy momente kritike, tërmetin e fundëntorit dhe COVID-19. Situata krijuar është ndryuar në një kohë të shtuar për qytetarët që çdo ditë janë në kërkim të zgjidhjes së problemeve të tyre.